ndërpritën të gjitha fluturimet dhe lundrimet drejt Italisë. 629 pasagjerë zbarkojnë në bord, masat në Durrës më të forta se në Bari. Qeveria shqiptare ka vendosur të ndërpriten të gjitha fluturimet drejt Italisë dhe po ashtu edhe lundrimet. Ky vendim i autoriteteve shqiptare erdhi menjëherë pasi shteti fqinj bëri me dije vendimin se do të shpallë gjithë vendin zonë të kuqe për shkak të agravimit të koronavirusit atje. Dje janë bërë fluturimet dhe lundrimet e fundit drejt Italisë, teksa nga ai moment do të pezullohen të gjitha udhëtimet ajrore dhe ato me tragjet nga Shqipëria drejt shtetit fqinj. Sa kaq 629 pasagjerë kanë bëritur dje në portin e Durrësit. Ata janë nisur nga porti i Barit me tragjetin Rigel dhe Azzurro. Sipas tyre, në zonat e jugut të Italisë nuk ka panik për koronavirusin. Mësohet se pas kontroleve atyre u shmar adresa e origjinës dhe numrat e telefonit. Drejtoria e përgjithshme detare ka pezulluar transportit detar të mallrave dhe njerëzve nga Durrësi drejt Italisë së Veriut. Gjithashtu të gjitha mjetet e transportit detar që kanë destinacion portet e hapura të Republikës së Shqipërisë nuk do t'ju lejohet zbritja e ekipazhit nga ania në portet përkatëse. Sa kaq, dje ministra Belinda Balluku kërkoi bashkëpunimin e ambasadës italiane në vendin tonë, që nëse do të ketë kërkesa për të tërhequr italianët që ndodhen në Shqipëri, do të bëj këtë vetëm përmes avionëve që vinë bosh në aeroportin e Rinasit. Kjo do të vlej edhe për tragjetet, në rast kur autoritetet italiane do të vendosin për të tërhequr nën shtetasit e tyre nga Shqipëria, apo edhe pasagjerë të tjerë, që kërkojnë të shkojnë drejt Italisë, do të jetë mundur vetëm nëse avionët do të vinë në Shqipëri pa pasagjerë. Pasagjerë nga Italia përmes aerit nuk do të lejohet më të vinë në Shqipëri dhe avionët bosh që vinë nga Italia mund të marrin pasagjerët italian nga vendi ynë për t'i dërguar në Itali. Sonte do të nisen tragjetët e fundit nga Vlora dhe Durrësi, Vlorë Brindisi dhe Durrës Bari, me pasagjerë që kanë bërë biletat dhe janë për të udhëtuar sonte. Pas këti, itinerari nga të dyja portet nuk do të ketë udhëtime të tjera në drejtim të Barit apo Brindisit, edhe në rastin e transportit detar, nëse autoritetet italiane do të jenë të interesuara të dërgojnë anije bosh nga Italia, për të tërhequr pasagjerët, ne jemi të hapur për këtë bashkëpunim, tha Balluku në intervistën e saj.